Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të shtatë. Gjendemi këtu në zyren e guvernatorit të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës, e kjo zyrë tashmë ka edhe një guvernator të ri. Pikrisht me guvernatorin e ri të kësaj Bankë Qendrore, zotin Ahmet Ismaili, ne do të kemi një intervist sot. Nderuar fillimisht, shumë faleminderit që na pritët. Ju faleminderit unitet, mirë se erdhët në Bankë Qendrore të Republikës së Kosovës. Ju keni qenë gogja shumë integruar në këtë punën prej kurit punës të parë, në fakt, fillimisht në sistemin bankar, pastaj në sistemin e sigurimeve, keni qenë disa vite edhe drejtori i thesarit, e tash duket se i gjithmundi juaj është kurorzuar si guvernatori i Bankës Qendrore. A mundi më na fol pak për këtë rrugtim tuaj deri sa u bët guvernator? Ju faleminderit shumë për pyetjen, po është e vërtetë, unë kam filluar shumë i ri në sistemin bankar, 21 vjeçar, edhe pas disa viteve në bank, në kompani të sigurimeve, paralel gjatë saj periude, kom kryer studimet e themelore, pastaj edhe doktoraturën, kom punuar një kohë edhe në fakultet, pra kom qenë në botën akademike, edhe kurse këtë periudën e fundit që ju përmendët, kom qenë pashtu në thesarin e shtetit, mendoj që për një profesionist këto detyra të kalitin aspektin profesional, po ashtu t'japin edhe diturin e nevojshme, njohin e nevojshme nga praktika, nga ona operacionale, teknike, dhe pasaj Banka Qendrore sigurisht është një kurorëzim, një rrugë profesionale, dhe ndërlidhet jashtëzakonisht shumë me backgroundin tim, për shkak se tash nga detyra ligjore, Banka Qendrore është përgjegjëse për mbikëqyrjen rregullimin e institucioneve financiare, dhe në këtë rast, do më thonë, mu tash me këtë detyrë mbjen që të merrem me punët cilat dikur i kum kry nga një rol tjetër, pra tash është në aspektin e mbikëqyrjes rregullimit edhe standardizimit. Kështu që mendoj që është një gërshetim mjaft i mirë, po sigurisht kjo është edhe një përgjegjësi mjaft e madhe. Ju dini që detyra në Bankën Qendrore është institucion kushtetues, detyra e guvernatorit po ashtu është një prej detyrave të larta shtetërore. Kështu që mendoj që nga ona e përgjegjësisë edhe nga ona e, si më thon, peshës, kjo ka peshën më të madhe, por sigurisht që është një avantazh për mua njohja e sistemit edhe sistemit në kuptimin e financave private, pra sistemit financiar, po dhe njohja e financave publike, po ashtu këto të dyja gërshetojnë mjaft mirë njëra tjetrën. Prej kurit këtë vendosë që të kandidoni për kryetar, në fakt për guvernator të Bankës Qendrore të Kosovës, besoj që keni pas një plan se cilat janë punët edhe vizioni juaj për më udhëheqme Bankën Qendrore. Cilat mendoni që duhet jenë vendimet e tua të para, me qenë se keni pak kohë si guvernator dhe që nuk presin fare, duhet me njerë me fillu edhe më implementu? Ju faleminderit shumë, po kjo është e vërtet, pra vetë përzgjedhja kërkon që gjatë procesit kandidimit të kesh një plan me rënë të cilit ju aplikoni. Unë kam një plan i cili është plan 5 vjeqar, pra i cili së shpejti do të konvertohet në planin strategjik të BQK-s dhe pashtu në plan vjetor, me ndihmën dhe bashkëpunimin dhe të kolegëve Bankë Qendrore po dhe bordit mbikëqyrës. Me ju thonë të drejten, angazhimet e mija të para kanë qenë ma shumë rreth si me thonë, sigurimit të një vazhdimësi edhe zhblokimit të disa prej proceseve cilat si pasoje mos pasjes të gjitha organeve të plota, pra mungesës guvernatorit, zëvës guvernatorve që kanë shkaktu një par vakumi, e cila pashtu mjaft mirë është mbulu nga bordi i cili jo ekzekutivit cili ka marrë disa detyra, më përmin me gjitha të janë përmbajt nga një numri madh i vendimeve e cilat kanë pas pashtu impact në vazhdimësinë e Bankës Qendrore, kështu që fillimisht jo marrë me disa prej aspekteve që janë më shumë të organizimit të përnanëshëm dhe të zhblokimit të disa proceset, të cilat pastaj mundësojnë edhe funksionimin normal Bankës Qendrore, për dhe arritjen edhe, si me thonë, vazhdimësin e punës, sepse Bankës Qendrore është ndërlidhur me gjithë sistemin financiar, brenda vendit, po pashtu edhe me botën jashtme. Në qofë se pak për planin, pra në qofë se përmbledhim planin në tri shtylla më të ngushta, me qenë se koha është më e kufizume, unë mund të ndajnë këtë mënyrë, po e para ka të bëj me stabilitetin financiar, me sistemin e pagesa dhe digitalizimin e shërbimeve, si edhe me qasin financa. Pra le themi kjo është shtylla e parë. Shtylla e dytë ka të bëj me edukimin dhe i publikut, me kujdesin dhe i konsumatorit, si dhe transparencen dhe bashkërendimin me aktert jashtëm. Dhe pika e tretë, le themi, ose shtylla e tretë është vetë avancimi i Bankës Qendrore si institucion, pra në aspektin edhe të kuadrit, investime në kuadrin profesional, po ashtu edhe në aspektin e
si me thonë, avancimit politikave cilat e bojnë Bankën Qendrore në institucion, si me thonë, të kërkuar si punëdhënësi të shiruar në një farë mënyrë. Përmendët digitalizimin e pagesave, a mundim na tregu se qysh e keni bërë plan me realizu qëtë pjesë, duke ditur që kryesisht në Kosovë nuk është shumë i avancuar si proces, thimë? Po, sa i përket pranë kohë dhe kësa i shtyllës parë, që ju përmenda, që lidhet me stabilitetin financiar, me sistemin e pagesa, digitalizimin e shërbimeve dhe gjithë përfshirën financiare, ne kemi dy masat të mëdhaja, pra e para është në një rishikimi i kornizës ligjore dhe regulative, pra tash kemi në plan dheri në fund këti viti që të procedojmë për mëtutje tri ligje që në të rëndësishme për Bankën Qendrore, njëna për cilve ka të bëj me pikrisht me sistemin e pagesave, aty parashifet edhe qasja sa e përket infrastrukturës të nevojshme, sepse ju e dini që infrastruktura, në gjithë infrastruktur është kritike për qarkullim, për lëvizje, dhe po ashtu edhe në aspektin e... Kështek infrastruktura është atë, themi, problemin kryesor në implementimin e kësaj? Ashtu. Ne kemi plan konkret, do më thonë, kjo nuk është veç njësë me Bankës Qendrore, ne jemi pjesë një komponentet e cila ka të bëjmë me qarkullimin e lirë njëzve dhe të madrave, që është pjesë e procesit Berlinit, që është në javën, në mujnë arshëm, në tëtorën e do t'jemi në Tiranë, ku mbahet takimi radhës, për mes RCC-s, që pashtu në bështetë nga Banka Botërore, në do të punojmë në integrimin, edhe në integrimin e sistemit tonë të pagesave në aspektin rajonal, me qëllimin që të bëjmë edhe pjesë e sistemit të pagesave të Evropës, që qëtë SEPA, ose zona e pagesave. Pra, plani është fillimisht që të përfshim mërënda vendin konceptin e pagesave të shpejta, ose të quajtura instant payment, avancimin e infrastrukturës aktuale, modernizimin e saj, që të kemi pagesa në kohë reale brenda vendit, dhe pastaj hapi dytë është që të hapim në aspektin regional, ku ka dhe projekte ndërkombëtare. Aktualisht jemi me Bankën Botërore një proces të studimit, cili është modeli më i përshtatshëm, a është zhvillimi mrena vetë BÇK-s, apo ndoshta delegimi, outsource që quhet i këtij shërbimi, po do të thonë është prioriteti joni do të jetë digitalizimi i shërbimeve gjithsesi, si dhe do të jetë, sepse kjo ndihmon në qarkullimin më të shpejtë paraos, në kostum ato ulta rrit konkurrueshmërinë, konkurrencën mrena sistemit. Më lejoni të përmend që ne në mbledhjen e kaluar të bordit, pa me datën 31 gusht, kemi miratu rregullorën e re për sistemin kombëtar të pagesave, ku veç e kemi para pa, që kur kushtet teknike të plotësohen, përfshirë në institucioneve jo bankare në kodrën e sistemit kombëtar të pagesave. Këtë mënyrë, jo vetëm banka do të jenë pjesëmarrës, por do të jenë institucionet jo bankare dhe në këtë mënyrë do të rritet pastaj edhe mundësia që qytetarët bëjnë transfer edhe përmes platforma autorizuar të transferit mjeteve, që ndikon edhe në shpejtësinë e transaksioneve, ul kostën e transaksioneve, po ashtu edhe ndihmon në çarkullimin e ekonomisë. Pra, me përmbledh, rishikimi i kornizës ligjore, që i mundëson këto, dhe investimet në infrastrukturën teknike, do t'jenë një prej prioriteteve tona. Të kjo qështja e kartelave në qovësëm Leoni, pak ndoshta me qenë se lidhët me fushën, e popunuaj me zakonisht edhe saj përket disa pengesave që i kanë qytetarë tonë që t'jenë pjesë e platforma ndërkombëtare të pagesave, si që është ndoshta PayPal-i, Samsung Pay, Apple Pay, Google Pay, veç jemi duke e adresu qështjen se si është e mundur që duke qenë që kartela që në dominantin Kosovën, Visa dhe Mastercard, shumë ndërkombëtarisht për Kosovën, është e pa drejtë dhe jo e pranueshme fakti që ka kufizime tilla. Kështu që i popunojmë në aspektin e ndërkombëtarizimit. Kësaj çështje do të shohim se çka është teknikisht e nevojshme dhe çka ndoshta ka nevojë për mbështetje ndërshtetërore në aspektin shtetëror institucional. A ne pse është problem e fortë që të pjesa për katafateve kohore? Sigurisht. Megjithatë, sa mund të jetë periuda e cila mund të përfundoj i gjithë këtë proces? Ju e thatë me drejtë, dhe më thonë, ndoshta është edhe jo korrekte nga ona ime tash të jap një prognozë, por njësan ju siguroj që është aktiviteti joni përditshëm. Ne tashmë kemi bërë disa takime, kemi taku fondin monetar ndërkombëtar, Bankën Botërore, kemi fillu të takojmë edhe disa korporatën financiare ndërkombëtare dhe institucione tjera të cilat mund të ndihmojnë, duke qenë që Kosova është antare me drejtat plota në këto institucione dhe mund të ndihmojnë në aspektin e le të themi një farë as diplomacie që është e nevojshme për zgjidhjen e kësaj çështje, por po ashtu do të qasem edhe institucioneve të Kosovës. Unë pres që mbrana vitit tashëm të kemi hapa konkret sa përket një çështje që po ashtu lidhet ndoshta me ndërkombëtarizimin, nëse veç mundem u lidh pak te kjo temë, është edhe një pengesë që kanë qytetarët ton sa përket kartonit gjelbërt. Pra ju e dini që bashkëqytetarët që vijnë në vendin ton duhet të paguajnë policë kufitare dhe po ashtu qytetarët ton po dhe bizneset tona që eksportojnë jashtë vendit obligohen të kenë një policë tillë. Jemi po ashtu të vedishëm që kjo është çështje e interpretuar në aspektin politik nga këshilli birove, po
po ashtu që zhvetash kodrin tini dialogut me partnerët ndërkombëtar, po edhe me institucionet shtetërore të Kosovës, do të përpiqemi që edhe në këtë aspekt të gjejmë modalitete ose alternativa, edhe në qoftë se aspekti politik mundet me kërku kohë të paktën për hir të qytetarëve, për hir të parimit lëvizjes lirë, qarkullimit të mallrave të kapitalit, aq më tepër në sensin e mas në janarit kur vizat do të liberalizohen, është mjaft e nevojshme që kjo aspekt të largohet nga domeni politik dhe të shihet në aspektin e lëvizjes lirë. Kështu që edhe për këto, pran kuadrin e këtij ndërkombëtarizimit, le të themi si lloj nën komponente, po punojmë dhe jemi angazhuar që ditë e para do t'i mbështesim edhe Biron Kosovare të Sigurimeve dhe përpjekjet e mëhershme sigurisht që të arrijmë përpara këtë çështje. Këto janë disa prej punëve të cilat do të realizoni besoj si guvernator. Megjithatë, kemi parë se këto ditë është marrë një vendim nga Banka Qendrore e Kosovës që të kemi një llogari falas bankare për qytetarët e Kosovës. A mund të tregu se pak ka hyrë në fuqi që nga një gushti, megjithatë ajo që është pak më problematike është se si do të përfitojnë pak qytetarët nga këto llogari falas për shërbimet bankare. Pra, a mund të tregu se a duhet qytetarët të shkojnë dhe të bëjnë vetë me dije bankës që tashmë nuk do të paguaj, apo duhet që bankat vetë të rregullojnë llogaritë bankare të qytetarëve dhe të mos kenë qytetarët fare të merren më me këtë punë. Po, shumë faleminderit që ngritet këtë çështje. Në fakt, edukimi financiar, që është një prej komponentave po ashtu të programit, që lidhet edhe me sensibilizimin e qytetarëve, po që lidhet edhe me ndryshimin e konceptit se të mbikëqyrjes. Pra ne do të punojmë që të kemi dialog me institucionet financiare, ashtu që me rastin e dizajnimit të produkteve, të ketë informacion të qartë se çfarë produkti është dhe të po ashtu të bën me dije cilat janë pengesat të cilat munden qytetarët tonë mi has, qoftë si pasojë mungesës informatës plot apo mungesës përvojës. Jo krejt klientët qytetarët janë njohës të financave. Kështu që do ta në këtë kuptim, përveç që do ta avancojmë çështjen e partneritetit me institucionet kur fillojnë të ndërtojnë produkte të reja, do ta ndrojmë edhe mënyrën se çuçi ndrejtuan ankesa deri tani. Edhe po ashtu do ta shtojmë një departament cili do të merret me praktikat se si institucionet financiare i shpalosin produktet para qytetarëve. Kjo me qëllimin e vetëm që të sigurohemi që i mbrojmë drejtat e tyre në mënyrë të drejtë. Sa i përket llogarisë bazike, ky është një hap i pritur, i dëshiruar, mjaft i qelluar. Ka pas disa tash unë nuk kam qenë në Bankën Qendrore kur marr këto vendime, përkatësisht kur kjo rregullore është adoptuar. Çka ajo që kam kuptuar ka pas disa çështje që kam pas nevojë për një interpretim ose që kam pas nevojë për një sqarim. Unë prej kohës që kam marrë mandatin kam taku dy herë shoqatën e bankave, një herë kam taku kryetarin e shoqatës banka bashkë me drejtorin dhe pastaj gjithë drejtorët e bankave. Një prej temave ka qenë edhe kjo. Në parim nuk ekziston ndonjë kundërshtim sa i përket nevojës për përfshirje. Pra çdo qytetar duhet të ketë drejt ketë një llogari, llogari bazike për pagesa, e cila është llogari me këtë koston minimale që e përmendët ju, po, ose mirë po, procesi, edhe unë konsideroj që procesi i informimit nuk ka qenë ndoshta i mjaftueshëm që qytetarët ta kuptojnë se si vijnë deri te kjo llogari bazike. Kështu që po e shfrytëzojmë edhe këtë rast që ta bisedojmë këtë. Aktualisht se si është, qytetarët duhet të kërkojë që llogaria e tij nëse ka, të konvertohet në llogari bazike, nëse plotëson disa kushte që janë parapamen rregullore, ose nëse hap për herën e parë dhe konsideron që i plotëson kushtet që janë përcaktuar rregullore, të kërkojë drejt për drejt hapjen e llogarisë bazike. Mirë po, me qenë të sinqert, kjo nuk është mënyra ndoshta më e mirë, sepse ne duhet të punojmë ashtu që qytetarët të kenë barrat sa më të vogël, sa më pak nevojë për kërkesa. Unë, ashtu siç e përmenda, kur takova shoqatën e bankave, përkatësisht bordin e tyre që bëhet nga drejtorët, ju ofrova bashkëpunimin e Bankës Qendrore që ky procesi i verifikimit sa ka një llogari bankare në bankë tjetër apo jo, tjetë proces më automatik, pra në vend që qytetarit i bartët barra që ajtë të dëshmoj, pse jo të ndëlidhen sistemet me zveti, ashtu që të verifikohet nëse ka apo s'ka llogari, dhe qytetarit mundet me ofrumi njëherë shërbimi, dhe përveç kësajna unë edhe sugjerova që ata të ndërmarin ma shumë iniciativë që vetë të kontaktohen vetë klientët, të kryjnë procedurat, ashtu që të vinë të nëshkujnë e të konvertohet llogaria. Është parim bazik, që çdo njeri, çdo qytetar të ketë çasin një llogari pagesa, një llogari pagese për pagesa. Ne ashtu kështu po punojmë dhe duhet punojmë që të shkojmë drejt një ekonomie ku sa më pak përdoret paraja gatshme keshi, problemet që sillen atë paraja gatshme në çarkullimin të ndryshme, kështu që kjo ndihmon përfshirjes që quhet financiare dhe ne derisa është kështu si është, ne në ditën e vjetër do të shohim një udhëzim, një shpjegim edhe për bankat, po edhe për qytetarët,
se si mund të letësohet, pra përveç nevojës që me shku fizikisht me bu kërkes, të qojë mundësin se si mundet barra për qytetarin të reduktohet. Deri atëherë, të mos keq kuptohemi, qytetarët letë lajmërohen të bankët të tyne, letë kërkojnë të konvertohet, ky proces nuk është para pa me qenë automatik, po që që thash, ka qenë edhe zotim edhe është përpjekje jona që kjo sa ma shumë tjetë mundur të automatizohet, ashtu që në të ardhmen të paktën qytetarët mos kanë nevojë të paraqiten fizikisht për me e bo kërkesën, pastaj me prit për kërkesën e saj, sepse është veprim shumë bazik, domethënë, çështja në llogari bankare. E përmendët pak verifikimin sa kanë qytetarët llogari bankare apo jo. A mund na tregu se sa kanë çështje në llogari bankare qytetarët e Kosovës? Kështu, tash ekzistojnë disa statistika sa i përket çështjes në llogari bankare. Në ky numër që unë tash nuk e kam përmendsh, është rrit veçanërisht mas disa skemave që jenë bo skemat mbështetjes që kanë qenë mas pandemisë tutje, që kanë kërku që me pas llogari bankare qytetarë dhe për themi ka një mbulushërmi të mirë. Aja që ka ende ka është shumë largë, është pagesa që sot kryhen, rrëth bas një studimi 2020 që ka bo banka botërore, rrëth 97% e pagesa më vlerë të vogën në Kosovë kryhen cash. Do thonë, pasja llogarisë bankare nuk duhet me qenë vetëm si një stacion për me tërheq mjetet, po i çdosh me qenë si një çësje vazhdueshme në financa. Kështu që megjithse ka këto llogari bazike tash kanë mendimu këtë drejtim, unë mendoj që ato që falën parë, digitalizimi, ofrimi shërbimeve më alternative, më digjitale, lehtësimi i qarkullimit pagesave, kalimit prej këtyre makinave të pagesës posave fizik në virtual e tjera si këto, do të kishin mendimu jashtëzakonisht shumë që secili qytetar të ketë një llogari qoftë në bankë ose në institucion jo bankar, sepse ne tash kemi të licencuar jo e dini institucionet parasë elektronike, institucionet pagesave, cilat siç u thash në një të ardhme jo të largë do të jenë pjesë sistemit kombëtar të pagesave, kështu që ne do të punojmë që ta zgjerojmë instrumentet, të zgjerojmë institucionet, që si qytetarët kanë çështje sa më të mëdha, po të kenë edhe konkurrencë mes tyre. Përmendët që pagesat mos bëhen direkt me këtë pjesën e kjeshit, por mund të ketë edhe në mënyrë digjitale. Momentalisht në Kosovë nuk janë të lejuara, por a sheni edhe mundësinë e përdorimit të kriptovalutave në vend? Çfarë mendoni? A mendoni që duhet lejohet dhe a ka zhvillim kriptovaluta edhe në Kosovë? Një pyetje shumë, si më thon, aktuale, ndoshta është si më thon pak e hershme, por megjithatë ju falenderoj se duket që e njihni shumë mirë edhe sistemin. Trendet çfarë po shkojnë? Si që thash, po kërkojnë që edhe resurset tona të rriten. Pra, Banka Qendrore ka një ekip profesionistëve, që është i trajnuar ndër vite, po për shkak se zhvillimet globale janë të tilla dhe për shkak që po ndryshon edhe mënyra e bërjes bankingut, po edhe shërbimeve tjera financiare që shku drejt fintekut, kërkon që edhe ne të rritim, domethënë, kapacitetet tona, po edhe industria të rrit kapacitetet e vetë po ashtu. Një element shumë i rëndësishëm që ne duhet me pas këtu pak me kujdes është çështja e rreziqeve që sjell kjo mënyrë bërjes biznes, veçanërisht rreziqeve kibernetike, që nuk janë vetë çështje e Bankës Qendrore, është më shumë çështje edhe shtetërore, po edhe infrastruktura që përmendën parë në shkrim elektronik e disa aspekte tjera. Tash sa i përket kriptovalutave ose valutat bashkëpunimi në asete dhe valutës digjitale, mendoj që ende ka zhvillime tjera që duhet ndodhin para kësaj. Rritja e instrumenteve alternative qasës financa, ndoshta kalimi gradualisht do të na çojë ne, po unë mendoj që ende për shkak të resurseve, kapaciteteve, infrastrukturës, ende mendoj që do të duhet një kohë. Ndoshta unë jam pak më konservator në këtë farë kuptimi, po të paktën tash për tash ne duhet të kemi kujdes që edhe të marrim pak edhe mësimet e vendeve tjera. Banka Qendrore më duhet të them edhe për shfrytëzoj këtë rast që të falenderoj institucionet partnere ndërkombëtare që kanë qenë prej thesarit amerikan, pra Shtetet Bashkuara, Fondin Monetar Ndërkombëtar, Bankën Botërore dhe institucionet tjera të cilat në mënyrë të vazhdueshme kanë kontribuuar edhe në kapacitet edhe në infrastrukturë të Bankës Qendrore. Ne kemi po ashtu një serë marrëveshjes me Banka Qendrore të shteteve të rëndësishme të Bashkimit Evropian dhe më gjerë, kështu që ne do të jemi vazhdimisht përfshijim në takime dhe në dialogje të tilla ku janë profesionale sa i përket perspektivës. Edhe do të përpiqem që të ndjekim edhe këshillat e Bankës Qendrore Evropiane dhe këshillat e bankave mike partnere dhe preferoj që të ecim ndoshta pak më ngadalë se tjerët, duke i ndjek më shumë edhe praktikat, po dhe duke pa se çfarë rreziqe tjera mund sjell kjo çësje. Në qoftë se më lejoni pak sa i përket diversifikimit, se mendoj që mirë ngritet,
Ekziston tash së voni çështja e energjisë, veçanërisht çështja e energjisë së gjelbërt ose green financing që po thirret, është bën një temë që dhe ka potencial mjaft të madh, edhe e shpërqendron që diversifikimin nëpër sektorë tradicional që ka qenë tregtia, prodhimi e kështu me radhë, po edhe po ashtu jep mundësi shumë madhe zhvillimit. Banka Qendrore muajin e ardhshëm do të jetë bashkëorganizatore një konference të natyrës rajonale, ku do diskutohet se rreth sa përket mundësive që ka financimi ekonomia e gjelbërt, çështja e energjisë, e klimës e kështu me radhë. Kështu që ne edhe po e shohim tash, sigurisht edhe kjo rikon rreziqet e veta, edhe kjo që ju thash kërkon resurse profesionale trajnume, po mendoj që në aspektin që e ka Banka Qendrore të rregullimit, aspekt rregullator, po edhe në aspektin e nxitjes, shtytjes, zhvillimit ekonomisë, mendoj që edhe kjo temë ka më qenë një prej temave që i përket temës së të ardhmes, edhe për këto po ashtu ne kemi para pa që të qasemi në mënyrë graduale, edhe duke nxit rrit kapacitetet tona, po duke kontribuar tregut, edhe për këto kemi bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare. Gjithë këto procese të cilat edhe i përmendët, edhe mënyrën e pagesave digitale dhe kështu, megjithatë nuk e di cash apo në mënyrë digitale, megjithatë qytetarët e Kosovës sipas raportit të BÇK-s në këtë muaj ekonomitë familjare kanë rritur në vlerën e marrjeve të kredive për 330 milion euro. A mund të tregu pse po mendoni që po ndodh kjo edhe pse qytetarët e Kosovës e kanë rritur në këtë periudhë vlerën e marrjes kredive? Kështu, kreditimi vazhdon me mbet aktiviteti tradicional i bankingut tonë, përkatësisht i financimit nga institucionet financiare. Si që dini, kreditimi po ashtu ka një rol në ekonomisë e përket mbështetjes kërkesës edhe po ashtu investimeve. Ekzistojnë shkaqe të ndryshme, të cilat qojnë drejt kësaj. Një pjesë të rëndësishme që ka pasur viteve të fundit ka qenë tregu i patënqmërive, pra investimet në patënqmëri, por gjithashtu ekzistojnë edhe nevoja të tjera konsumuese, cilat ose cilat janë në shumë të vogla që ne quajmë si ekonomi familjare. Mendoj që kjo lidhet po ashtu edhe me kërkesën, me nevojën për financim të aktivitetit shtesë, po ashtu edhe me nivelin që ka zhvillimi i vendit tonë. Kryesisht në raport tuaj që po merren për blerjen e shtëpive dhe për konsum. Pra, orientimi i këtyre kredive është në këto dy pika, pra konsumi edhe blerja e shtëpive. Ju besoj po referoni vetëm te mikrofinanciarët, apo? Do të thonë, po, tash ju duhet ta keni parasysh që bankat kanë pak a shumë një tjetër spektrum të targetimit klientelës, edhe tjera kanë institucionet mikrofinanciare jo bankare. Në parim, ato japin kredit të vogla dhe përjedhoj shumë më të rëndësishme kredive ty në lidhet me ekonomitë familjare. Po kjo nuk nënkupton që në pamjen e përgjithshme, këto kanë peshë të madhe. Pra, gjithashtu është një shumë prej 330 milionë. Ashtu pra, përsisht është portofoli i tyre, mi po më lejoni vetëm të përmendit që totali kredive në fund të këtij muaji kam rri 4.7 miliard euro, pra totali i kredit sektorit, dikun 5.7 miliard, rreth 5.7 miliard janë depozitat e sistemit bankar, kurse asetet janë rreth 7 miliard. Gjithë asetet e sektorit financiar në fundin e këtij muaji kanë kalu 10 miliard euro, pra kjo është edhe një shifër simbolike. Më lejoni kështu të shfrytëzoj rastin të përmend po ashtu që sistemi financiar karakterizohet me një stabilitet të dëshirueshëm në gjithë parametrat e tij, është mbrana kornizave të lejueshme dhe po ashtu të pranueshme, dhe po ashtu kjo përbën një prej objektivave kryesore të Bankës Qendrore të Kosovës për rrugëtia e stabilitetit përgjithshëm financiar edhe siç ju tham për shpëtimi dhe ndihma që me pas një sistem të pagesave që është efikas dhe i sigurt, bashkë me objektivin për me mbështet politikat e qendrore e qeverisë në aspektin politika fiskale, është një prej objektivave tona. Kështu që mendoj që këto që i përmendët ju janë në linjën e kësaj, do të thonë, aktivitetit normal ekonomik. Flasim edhe pak sa i përket normave të interesit për marrjen e kredive. Dim që në muajin prill kanë qenë 6.3, momentalisht janë 6.5. Çfarë ka ndikuar që të ketë rritje të normave të interesit edhe a është e lartë si shifë? Shikoni, kjo çështje e normave të interesit është çështje pak më komplekse. Në të vërtetë gjithmonë ka hapësirë për përmirësim, edhe unë mendoj që ende do të shkojmë ka rritja e efikasitetit. Pra, duke qenë që ka kredi, që portfolio kreditorin përgjithsi në Kosovë është
e mirë, pra kredit jo përfërmuese janë të ulta, rreth 2%, me disa përmirësime që janë bërë vitet e fundit, po edhe me disa tjera që duhet bëhen, ka hapësirë, sigurisht që normat e interesit reflektoj sa ma realisht kostën e fondeve. Po krahas normës interesit në kredit që jo përmendët, më lejoni vetëm të përmend që norma e interesit në depozita, që shërben si, si me thonë, kosto e fondeve, kosto e mjetëve, është rritë pashtu në këtë periud, krasim e periud e kalum për rrëth 50%. Pra në qovë se ka qenë 1.8%, ta shkam rritë në 2.7%, dhe kjo është rritë e rrëth 50%. Në mënyra një tjetër, kjo e reflekton nevojnë për fonde, kërkesen për fonde. Edhe duke qenë që kosto e fondeve rritët, mund të sjellë edhe derit e kosto e rritja e interesit në kredi, po edhe që që thash, do më thonë, edhe ne do të bëjmë përpjekje, do të qofim në qfarë mënyre mundet të kontribuojmë edhe si bankë qëndrore, po ndoshta edhe në bashkëpunim me institucionet shtetërore, si mund të kontribuojmë që ambienti edhe pengesa që eventualisht paraqiten për bankim, për aspektin e riskut kreditor, të relaksohen, ashtu që të kenë kontribut po ashtu në normën e interesit. Krahasuar me vende rajonit, domethënë ne qëndrojmë prapërsisht aty, pra në disa raste edhe më mirë, por kjo është pak a shumë vëllifar trendi, siç e dini edhe në Evropë tash, edhe për shkak të inflacionit, edhe për shkak të politikave që duhet me shku drejt shtrëngimit pak të ritmeve të rritjes, pra që është politikë anti-inflacioniste. Pra është një ndikim i tregjeve ndërkombëtare direkt në në disa raste edhe është, sepse ju e dini që indeksi i po ashtu i çmimeve është një faktor që ndikon. Po kjo është që përmenda, përveç tjera është lidhet edhe me koston e fondeve mbrenda, edhe me nevojen që ka, dhe më thonë, si me thonë, kërkesen për fonde. Ne presim që këto presionet të stabilizohen, pra që përmenda më heret, a kemi në edhe projekcionet tona, dhe po ashtu do të punojmë ngushtë që të shohim se çfarë mënyre mundet të mbrohen kategoritë caktume sa i përket normës interesit, edhe pse, si që dini Kosova është, si në bankojë Kosova është treg i lirë, ku rritja konkurrencës do duhet të ishte, si më thon, përgjigja më e mirë edhe mundësive, ashtu që klientët që kanë zgjedhje të mjaftueshme, edhe të kenë çështje sa më të plot, sa më të gjanë në financa, edhe në financimin e nevojave tyre, por ne do të shohim po ashtu nga perspektiva jonë se çfarë mund të kontribuojë më shumë banka qendrore që normat interesit të kenë tendenca të tjera, pra jo të rritjes. Qëllimi juaj është të imbroni qytetarët nga normat e interesit, megjithatë sa janë sigurta depozitat e qytetarëve nëpër banka. E dim që jo rallëher bankat janë pikërisht cak i personave që dëshirojnë të vjedhin para dhe e shohin si pikën më të mirë, kështu të themi, për me marë para. Sa janë sigurta depozitat e qytetarëve nëpër banka? Faleminderit shumë për pyetjen dhe më lejoni që po ashtu t'ju komplimentoj sepse po prekni tema të cilat duhet të jenë edhe janë në interes të qytetarëve. Sistemi bankar i Kosovës, siç ju thash, është i sigurt. Për rrjedhojë depozitat janë të sigurta. Banka Qendrore një prej objektivave parsorë të saj ka që të ruaj stabilitetin financiar, edhe duke qenë që sistemi bankar është më i madhi sistem, më i madhi pjesë mbrenda sistemit financiar dhe fokusi jonë është po ashtu aty i madh. Përveç kësaj, përveç domethënë mbikëqyrjes prudente që Banka Qendrore e zbaton, po ashtu kujdeset që edhe institucionet tjera cilat janë që ndihmojnë arritjen e këtyre objektivave, që është fondi për sigurinë e depozitave, të funksionojë dhe të ketë impaktin e vetë. Nuk ka ndonjë arsye, po asnjë arsye që të ketë ndonjë shqetësim. Sa i përket këtyre sulmeve që ju përmendët ju në aspektin e vjedhjes keshit fizik, ato në asnjë mënyrë nuk reflektohen në mungesën e fondeve të qytetarëve. Bankat janë të obliguara që të bëjnë sigurimin aty në mjeteve, pra asnjë mjet që eventualisht mund të jetë subjekti plaçkitjes nuk ka mundësi ta ndikoj depozitën e qytetarit, por megjithatë edhe për këtu ka një bashkëpunim të mirë me institucionet e rendit, me policinë e Kosovës dhe po ashtu po punohet që ato të reduktohen. Këto akte përbëjnë edhe një shqetësim, po edhe si më thon e ndikojnë që të mos relaksohet ambienti i bankimit dhe ambienti i shërbimeve financiare. Ashtu si që thash, po vjen në përsërit, po ende mendoj që largimi nga keshi, sa më shumë që është e mundshme, nga paraja gatshme, do të kishte qenë zgjidhja më e mirë mi përgjegj edhe këtyre rreziqeve. Pra, përveç masave të sigurisë shtesë, përveç sigurimeve në aspektet e parave si mjetet qytetarëve, përdorimi më pak i keshit në ekonomi do të kishte pas cilëtë nevojën me majtë më pak kesh bankat në sportelet e veta, më pak mjetën e ATM-at e vetë, dhe përjedhoj ma pak mundësi, ma pak atrakcion
për keqbërësit që të qasin. Po sigurisht, për neve mbetet shqetësim, aktet e tila provokojnë edhe frikë, në frikën e njerëzore, por asesi nuk du të reflektojnë frikë në kuptimin e sigurisë mjetëve qytetarve në depozitat. Pra të arsu, ekzistojnë njësër instrumente që është banka qendrore i mbikëqyri kontrollonve dhe pashtu kërkën që të ketë sigurimet mjaftueshme të mjeteve për këto raste. Shpeshherë ne kosovarët kur mbesemi pa pare, e kemi mërgjimtarë cilët kryesisht na financojnë me para, e pikërisht remitencat janë njëna prej burimeve kryesore të shtetit Kosovës, zakonisht në kuvendin e Kosovës që quajnë infuzion. E dim që në fakt këtë deri në muajin qershor këtij viti, vlera remitencave ka 635 milionë euro, që është një rritje krahasuar me vitet paraprake. Pse po mendoni që ka ndodhur një rritje e tillë edhe a janë të orientuara mirë remitencat në Kosovë? A mendoni që duhet të ketë një orientim tjetër sa i përket shfrytëzimit më adekuat këtyre mjetëve? Po, sa i përket remitencave, si që përmendët ju në fund të qershorit, po edhe në fund të muajit korrik, kjo shumë ka kalu 750 milion euro, pra ka një rritje rreth 13% me periudhën e njëjtë, që që përmendët ju po vazhdojnë të në rritje. Banka qendrore më rënda mandatit vetë do të bashkëpunoj, edhe do të jetë proaktive, në këtë rast me qeverinë, që të shofë për mënyra ma, si me thonë, efikase, ma dobi prurse të angazhimit tyre mjetëve në ekonominë e Kosovës. Si që përmendët, shumica në bazë të dhënave historike, kanë shku në eventualisht patunçmëri, po po ashtu edhe në konsum. Besoj që ekzistojnë mënyra ma produktive, po këto mënyra duhet të propozohen, duhet të jenë si pasojë një dialogu, si pasojë një tregimit të benefiteve, që fa i ndimojnë ekonomisë, dhe mendoj që po ashtu edhe këtu luën rol kjo çështja e komponentës së edukimit financiar. Pra, a kemi bëna mjaftueshëm që ti tregojmë se si do të kishin mujtë me u kanalizuar ndryshe, çfarë impakti do të kishin pas në ekonomi. Çka na po mundojmë të bëjmë nga forzhëprimi jonë është që këto kanale të dërgimit janë më të lehta. Pra, si ju thash nëse listimi jonë në këto platformat globale e transferit mjeteve, do të autorizojmë për pagesa, do të kishin ndihmuar që pagesat të mrinë më shpejt, kanë më pak kosto. Si pranimet, ashtu dhe dërgesat eventualisht për student, për ata që janë jashtë vendit. Po, pajtohen plotësisht edhe në kuadrin e ndoshta një reformimit të strukturës, të sistemit, çështja e mënyrës e si remitencat mund të kontribuojnë në ekonomi, është një temë që kërkon elaborim dhe mendoj që ka nevoj për të trajtuar. Ajo që ka është qëtësu se gogja shumë kohët e fundit, e kemi parë dhe në përmedia, është qarkullimi gogja i madhi pareve falcone për duart e qytetarve. Cilë është plani juaj dhe se pëndodhë që të kemi ka shumë para falcone për duart e qytetarve, nga po vinë faktikisht ato para falco, sa është bashkëpunimi juaj me Policinë e Kosovës për parandalimin e këti kësaj dukurie? Tash më lejoni që sinqerisht ju përgjigjem edhe në këtë pyetje, meqense unë jam marrë ishtas detyrë, ajo që ka unë e di është që Banka Qendrore ka bashkëpunim të ngushtë me organet e rendit. Kjo është para së gjithash punë e organeve të etësisë, pra të policisë këtë rast, edhe të mekanizmat të studimit ligjit, sepse këto janë aktivitete ilegale, janë të palejueshme kështu me radhë, mirë po është po ashtu evidente se këto ndikojnë në sistemin financiar, po ashtu edhe mund të sjellin qytetarët tek humbja, ose edhe te përballja me pasoja ligjore. Për neve është shqetësim, kemi provu dhe do të provojmë që këtë qështje dhe matutje ta adresojmë. Ma shumë duhet jetë adresimit e burimi që e përmendët jo se sa të vetë eksistenca, vetë qarkullimi tyre. Qka do të provojmë në ditët në vijeme dhe ne do të juftojmë edhe juve që të jeni pjese me siguri e fushatave të diskutimit, sensibilizimit, është që sa ma pak që është e mundur para të përdorën cash, kur është e mundur është fjala, dhe sa më pak aso prerje, denominimet cilat janë ma shumë, reziku ma i lartë. Unë mendoj që kur të nëmërim në një nivel që nuk them që ta shdukim, sepse është të pamundshme, po që të reduktuat mas të arsyshme, paraja e ka që me mendoj që duke qenë që sot ka instrumentet pagesës elektronike që janë kartelat, disa për tyne janë edhe pa kontakt ju. Që edheni, mendoj që ka hapsira që ne ta reduktojmë rezikun tonë në aspektin e qasjes alternative, po kjo nuk do me thonë që nuk duhet me pas përpjekje të parreshtura që individet e tillë ose grupet e tilla cilët bëjnë këta aktivitete cilë është ndaluar me ligj, sigurisht të ndalohen edhe të përgjigjen.
Paralelisht me këto aktivitetet, si me thonë, të ndëshkimit edhe të penalizimit, një lëvizje drejt largimit nga kur është e mundur, nga paraja gatshme, do t'i kontribonte më së pari redutimit të rrezikut të vetë qytetarit me parë, me marë para të tillë, ndonjë infektimi, sepse ju s'e dini apo mund të bartë edhe virusa të ndryshëm, po ashtu edhe do t'i kontribonte në anën tjetër sistemit, sepse këto para, ku mendi që janë sistem pjesë sistemit financiar, ato i kontribuojnë e mundsojnë që të ketë më shumë mjete për mbështetjen e aktivitetit ekonomisë. Edhe po ashtu dhe tregtarët vet, po ka të shitësit, ata që bëjnë biznes, kanë ma pak nevojë, sepse paraja si regull ka shumë kosto, është pak i shpjegume në publik, sa për kosto ka prej transportit e sigurimit, e bartis e dëmtimit, e zavendësimit të dëmtuarve, e parave të falsifikume, kështu më radhë, ka shumë kosto që nuk edhe bota ka dëshmu që nuk është mjeti ma i dashur edhe ma i mirë për neve si qytetarëve për dorë. Faktikisht kjo ishte kryesisht pjesa më përmbajtësore lidhur me punën e juaj në BÇK, planet, por edhe sfidat që ju presin. Megjithatë, ajo që ka publik ka ngritur jo pak interesim ka qenë edhe zgjedhja juaj si guvernator, kemi pasur pak vonesa, në fakt kemi pasur vonesa gjithashtu shumë edhe në komisionin për buxhet deri në shqyrtimin e gjithë kandidatëve, pastaj ndodhi një themi shfrytëzim gojja shumë edhe i ambasadës britanike nga persona të cilët të shironin ndosha të kjenë pak ma kritik në zgjedhjen e guvernatorit BÇK-s. A na japni një mendim tuaj në lidhë me ketë këtë procesin e zgjedhjes suaj si guvernator? Faleminderit për pyetjen. Në fakt, unë si kandidat për të zgjedhur kam pak hapsirë ndoshta me komentu këtë proces, po me që thato, unë konsideroj që kandidimi si herën e parë, si herën e dytë, më kanë nxjerrë si kandidatin më të vlerësuar. Edhe te paneli britanik, do të thonë, kam qenë kanë një prej kandidatëve të emërueshëm. Përsëritja e procesit ka ndodhur për shkaqe që nuk janë dorë në kandidatëve dhe aplikantëve. Edhe mendoj që duke qenë institucionalistë, duke pas parasysh që institucionet që kanë detyra ligjore si kuvendi, prezidenca të tjerë të bëjnë detyrën e vetë, unë kam pritë që do të thonë të kryet procesi, ashtu që është përfundu, dhe po ashtu pas marrjes dekretimit, unë kam fillu detyrën në Bankë Qendrore, duke qenë institucionalisht, unë respektoj plotësisht kornizën ligjore të vendit, dhe po ashtu gjitha vendimet që janë ndërmarrë, mendoj që është interesin e Bankës Qendrore edhe të shtetit, po ashtu që të ruhet sa më shumë Banka Qendrore si një institucion i pavarur nga komentet e panevojshme të cilat në një mënyrë tjetër ose e dëmtojnë ose e lëndojnë imazhin tonë. Mos harroni, na jena partneri kryesor ndërkombëtar edhe me botën e jashtme. E Kosova, duke qenë anëtare edhe fondi monetar edhe bankës botërore, ka lidhje direkte me botën e jashtme në menaxhimin e rezervës tonë, në imazhin tonë ndërkombëtar. Kështu që mendoj që përpjekja që me komentu ose me politizu proceset cilat janë mirëfillë proceset ligjore dhe kushtetuese nuk ndihmon, por ndoshta këtu përmbrenda mundet me qenë një konsum. Mirë po, neve që në kanë shprej, me kanë shprej edhe mu edhe misionet që ne kemi taku këtu, ka qenë, ka pas një farë mungese të rehatis për institucionet ndërkombëtare, për partner tonë kryesor, për vënesat. Do të thonë, ata kanë dashur procesi me kryesa më përpara, që mëse pas vakum institucional edhe unë uroj që në të ardhmen, situata e tilë kur mungon guvernatori, kur mungon bordi ekzekutive dhe bordi BÇK-s mos ndodhin. Është shumë e rëndësishme për vazhdimsinë, po edhe për imazhin që ne përcjellim në botën e jashtme. Këto detyra ju e dinion me mandat, fillojnë një ditë dhe përfundojnë një ditë tjetër, por ai që është mas nesh është shteti dhe ne do të sigurojmë që edhe e trajtojmë me dignitet, edhe i përgjigjemi si duhet me lartësinë më të madhe dhe sigurojmë që i zbatojmë detyrat tonë, çka mund të siguroj gjithë qytetarët e Kosovës dhe përmes jush është që do të punoj me maksimumin e përkushtimit për me zbatuar mandatin e Bankës Qendrore në mënyrë të plotë, mandatin ligjor dhe kushtetues, do të jem plotësisht në mbështetje të zhvillimeve të vendit dhe interesin e vendit, dhe për këtë kohë sa unë ushtroj për një mandat këtë detyrë, do të bëj maksimumin që Banka Qendrore të lartësohet, që sistemi financiar të jetë ndjet i sigurt, të jetë konkurrent, të ketë progres dhe zhvillim ashtu që mbështet edhe zhvillimin më të mirë të vendit tonë dhe po ashtu i kontribon qytetarëve të vendit. Të nderuar, shumë faleminderit. Ju faleminderit gjithashtu. Respekt për juve. Të dashur shikues, kjo ishte intervista me guvernatorin e Bankës Qendrore të Kosovës. Ju faleminderit për kohën.